Mbrojtja të drejtave të fëmijëve do të jetë në qendër të punës së parlamentit. Komisioni Parlamentar i Ligjeve, Komisioni Punës dhe Çështjeve Sociale, institucionet e larta në vend, por dhe shoqëria civile janë mbledhur për të dalë me një rezolutë të përbashkët, ku do t'i adresojnë parlamentit problemet që hasen me respektimin e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri. Kryetari i Parlamentit Ilir Meta tha se qeveria duhet të rrisë buxhetin në drejtim të garantimit të drejtave të fëmijëve dhe sipas tij nevojiten përmirësime në legjislacionin penal dhe civil. Duhet të siguroj për mbështetjen e kuvendit për të bërë çdo përpjekje në përmirësimin e legjislacionit procedural penal dhe civil me qëllim që e drejta e fëmijëve për të dëgjuar të zbatohet në çdo çështje penale dhe civile dhe në procedurat administrative që prekin fëmijët. Avokati i popullit Igli Totozani tha se problemi më i madh në vend mbetet shfrytëzimi i fëmijëve. Sipas tij, institucioni që ai drejton ka bërë raporte të përvitshme, ndërsa akuzoi parlamentin se nuk merret me shqyrtimin e tyre. Ky raport i posaçëm ngrinte një problematikë shumë serioze në lidhje me fëmijët që jetojnë, me fëmijët jetim në qendrat rezidenciale dhe fëmijët që shfrytëzohen për punë. Dhe ju e dini që një nga problemet më të rënda që kanë sot fëmijët është frytëzimi i tyre në mënyrën më të paskrupullt në trotuaret dhe bulevardet e Tiranës dhe qyteteve të tjera. Ky raport për fat të keq i 12-s, i vitit 2012, sikurse edhe 12 të tjerë shokë të tij, gjenden në zyrat e kuvendit ende të padiskutuara dhe të patrajtuara nga ju kolegë të nderuar deputet. Ndërsa drejtori i qendrës për të drejtat e fëmijëve në Shqipëri Altin Hazizaj e cilsoi mjaft shqetësuese situatën për sa i përket dhunimit të fëmijëve. Teksa foli për raportin e dalë nga zyra që ai drejton, Hazizaj theksoi se 59% e fëmijëve dhunohen, ndërsa 11.9% e tyre ngacmohen seksualisht. Lidhje me dhunën ndaj fizike ndaj fëmijëve, 59% e fëmijëve në Shqipëri deklarojnë se janë viktima të dhunës fizike në familje. 11% e fëmijëve në Shqipëri deklarojnë se janë viktima të ngacmimit seksual në familje, në shoqëri, në shkollë. 4% e fëmijëve në Shqipëri deklarojnë se janë viktima të dhunës seksuale. Dhe në njëjtën kohë, 26% e fëmijëve deklarojnë se ndjehen vazhdimisht të braktisur në familje ku ata jetojnë.